Thoni po deshe që s'ka spiuna. No way man, skemë, ja qifsha fisin n'gojë kush ka bë skemë. Ja qifsha motrën n'gojë kush ka bë skemë. Ja qifsha familjen n'gojë kush ka bë skemë. I vdekshin ça të kenë shpi kush ka bë skemë. I vdekshin mos paft rob gjallë kush ka bë skemë dje. Ja qifsha familjen n'pidh spiunit kush ka sjellë ato dje. Po është spiun e pidh motra. E pe ça më bëri? A e pe ça më bëri? A e pe ça më bëri spiuni ere? Guç byth qiri, mirë e kanë çunat. Mirë e kanë çunat. E kanë shumë mirë çunat dhe më thanë, o vlla, ku do shkosh me taku Guçin? O plak, ka fut gjysmën e Anglisë në burg i qifsha rob. Gjysmën e shokëve në burg. Pse s'ka i shok i qifsha motrën? Pse nuk e ka i shok? Një shok ere, pse s'e ka? Një shok, i ika unë ku je, hajde prap. Bëu me u kthy, po ka qenë tu fol motërqimi ere. Ka qenë tu fol motërqimi, o Gucci. Unë s'kam sha ndonjëherë me rob. As me fis, as me familje, as i gjë. Ti dje, kishe dalë, më kishe thënë mu, ta qi mamin o ap qi, ti qi o ap në pif. Ti qin o ap në pif ti. Ti ti qin o ap në pif e Gucci? E Gucci? Ti ti qin o ap në pif. Po pse ika, po nuk jam karun o kara. Nuk jam karun, shiko ça ka bë, shiko ça ka bë ai, pifi. Pivi. Shife ça ka bë pivi dje. Po shifeni pivi ça ka bë pivi dje. Shifeni ça ka bë pivi dje. O pivi. Kështu bëjnë burrat, o pivi. Kështu bëjnë burrat e pivi? A pivi? Pse, pse ike? O kar, ika dhe mu hodhën 30 police. O kara, kam shokun mrena, o pidh ropsha. O ju qifsha motrat në pidh. O ju qifsha familjet në pidh. Kena shokun mrena, s'po ju qifsha rop në pidh. Kushdo që ka... Nejse, varikarin. Është spiun Gucci, Gucci është vari karser, jo spiun. Është vari kars, Gucci kur ka fut gjysmën e shok. Pritës ta tregoj unë ty, a rrej a s'rrej. Ta tregoj unë ty, a rrej a s'rrej. Ta tregoj unë ty rrej a s'rrej. Shife çik këtu o kara. Sa i them, sa i them Gucit ku je ktheje pak lokacionin me u kthy shife ça ndodh. 6 ore ka pas policat mrena në fugon po them o kara. Ka pas policat mrena në fugon edhe ka thënë kush makina janë kush tek. Më kanë ardhur policat mrapa, më ka dal ky nga live mas 10 sekondash më janë hedh policat. Shifeni çik. I them ktheje kamerën, unë shife pak. Shife pak ça bën ky fenomeni. E dini, o është kokra spiunit e rë. Shife çik. Dalo pak, dalo pak. Bje më pak byrekun te sheqi ma. Ku je, ku je? Shife, ku je, ku je? Alo fieri bje më byrekun. Hajde. Hajde, bismillah. Ma trego pak kamerën, ma trego pak vendin. Opa miku. Shtetin. Shife çik. Shifeni pak. Një sekond, një sekond, ta tregoj unë. Shife çik. Po ku ishe? Shife pak. Dalo pak, dalo pak. Shife çik. Pak byrekun te sheqi ma. Ku je, ku je? Mu te alo fieri bje më byrekun. Hajde. Hajde, bismillah. Ma trego pak kamerën, ma trego pak vendin. Shife, ikën ky? Sa ikën ky shifi policët? Shtetin. Po bën me drita. Sikur ta dija i qifsha. Sikur ta dija i qifsha. Shife çik. Shife këtu para Discovery, a shikon si ka zënë rrugën Discovery këtu para. Ngjoje. Dalo pak, dalo pak. Shife çik këtu. Po ku ishe? Ku je? Shife këtë. Bje më byrekun sa dolo, hajde. Te njëjti vend ku dole. Tash i dole. U te sheqi ma, hajde. Shife këtu në fund, shife pak fundi këtu. Shife pak fundi këtu. Po ku ishe? Ku je? Jo mos shkosh. Prit një sekond. Një sekondë se ja tregoj unë ju se e kam këtu unë, o kar. Ça është kjo? Se s'ka qenë policia, jo. Po i sekond se të tregoj dhe letrat, pa merak. Po veç më thoni pak të këtu, ça është kjo? Ky fugoni këtu, ça është ky? A jam unë te makina? Ky fugoni këtu, këtu majtës, ça është ky? Flas për ju kardërrat e që merrni vesh. Për ju kardërrat që merrni vesh, jo për pidh motrat. Jo për ju pidh motrat që thoni. Ça fugoni është ky? Ça lloj fugoni është ky? Flas për çunat kardërra që marrin vesh, jo për pidh motrat, jo për pidh ropshat që s'e kanë iden. Ky ça lloj fugoni është ky këtu? Shqiponjat. Ka qenë. Ore, i sekond, i sekond. I sekond. O vlla, kam shokun mrena po ju them ore, për kokë fa Gënjej? Gënjej. Okej. Okej, do të them. O Gucci, me që ti Gucci kur ke dal, unë s'kam sha ndonjëherë. As me rob, Discovery të shqiponjë, o vllai, Discovery. Fugoni shqiponjave dhe i fugon veç me xhama të zi, pa logo, pa targa, pa kështu, me targa Ministria Brendshme 080, edhe asi lloj logoje anash, veç xhama dhe të zi. Edhe shqiponjat. Nejse. Tashi, do të themi gjë Gucci, se unë s'kam sha ndonjëherë. As kam sha ndonjëherë me rob, as me fis, po ngjo këtu. Tashi, me që ke atë gjyshe 96 vjeçe shpiti, për respekt, me që ke atë gjyshe 96 vjeçe, a në, nuk e di që e ke, do ta bashkoj me atë gjyshen e Klevisit në Korçë se po na bëni me zor me i qi plaka më ju qifsha robt. Po na bëni me zor, do t'ju fus llapën byth, do t'i qi dyshe si pornostar. Gjyshen tate që ke shpi 96 vjeçe, edhe gjyshen e Klevisit Korçës, do t'i marr do rri si pjellë seme, tu ja dhënë gojë të dyjave, tu qi plakat, do t'ju degjeneroj plakat, o pjellë motra. Ça të ka bëm Ça ke ti të qike mami ti pa hajde rob qima qi mamin O fis qim se kozakut i thu ti të qifsha ro hajde të çoj unë te varri babit po unë të kam sha ndonjëherë ty të qifsha grum pidh e guç fis qirit kam sha ndonjëherë mër të qifsha rop në pidh a të kam sha ndonjëherë o të qifsha rop në goj o motër qir çun o pidh ropsh A të kam sha ndonjëherë mër të qifsha familjen në pidh Ha? A të kam sha ndonjëherë o të qifsha robt O motër qir çun O pidh ropsh çun Jam lushnjë re, po të shaj që të vish të më kapësh ti tashi Ha? Jam lushnjë, po vi të shaj që të qi fisin pidh Ti je i bekuar i Allahut që nuk që dilje I sekond, i sekond Një sekond ta mbyll zërin se jam live. Orëve do dali se i kanë bërë letrat, tha që ja. që mbrëmë Ishin bërë letrat, ë? Ha? Direkt. Edhe në gjota shi këtu ere. Ti Gucci, ti Gucci, ti Gucci që nuk dile ti bëje shembull, ti dile bëje shembull për rinin, ti e të qifsha rop në pidh, o fis qirë çun. Ti që mësoje kalamajt ere. Ti që mësoje kalamajt. Me bë shembull, mos me sha, o motër qirë. Po si biti i tuf kalamajt tu me shajt kozaku nga nusja, Nusen shtatzane tjetrin e tjetrin. A Gucci o të qifsha familjen pidh o çun pidh motre po ti je fis qirë ti je rob qirë ti bën si viktimë këtu o të qifsha rob do të dukesh si i mirë para njerëzve ti je motër qirë Hm? Do të dukesh si i mirë para njerëzve. O të qifsha familjen në pidh, o t'i qifsha rop në pidh, o do të qi gjyshen unë ty o Gucci. Atë gjyshen që ke 96 vjeçe, pa të shku 100 vjeç do t'i fus llapën në pidh. Jo në pidh, jo në byth. Ta eksitoj gjyshen o motër qirë, ty edhe Klevisit Korçës, të dyje, do bashkoj dy gjyshe do t'ju qi, do t'ja haj unë pensionet atyre, o pidh motre. O ropqim, do t'ju fus të dyja gjyshet, llap në pidh të dyjave, nuk do t'i qi, veç llap, ah, t'i torturoj plakat, që kur të eksitohen mos e dalin dhëmb tu, o motër qirë. Ke pa nëherë eksitim plakash ti? Po do t'i eksitoj, do t'i qi ropt që mos ndan më plak. Pshake ti mu me rop. Unë s'kam sha nëherë, o të qifsha fisin pill. Asnjëherë s'kam sha me rop. Asnjëherë s'kam sha, po do ta qi gjyshën pill, o Gucci, o motërqir, o spiun, o i pabes, o pill ropsh, o varikars, o i degjenerum, o klysh kurve, o po ti s'ke shok mër të qifsha rop. Ke pas shok, ke pas shok çunat më kardërra dhe çunat më të mirë Shqipërisë, edhe i preve në besë. A e ke pas? A, a janë për të pre në besë Albania si do motërqir, janë çunat më kardërra në Shqipëri, ti je më varikarsi. A kupton? Je më varikarsi si pill ropsh, ata i ke pre në besë. Çunat në Angli ke pre në besë. Çunat në Shqipëri ke pre në besë. Banditën e denoncove, mu më denoncove, ti je pill ropsh. Ti je pill motre, je për të qirë ropt. Je fisqir. Dile më shaj edhe herë me rop, se unë s'kam sha asnjëherë. Edhe nuk të shaj më. Tashi do t'ju them dhe një gjë tjetër. Për gjithë ju o çuna se me këtë i vura kapakun, o shyqyr që më kapi policia, shyqyr që shkoi puna ashtu. Ju lumt kari, bravo ju qoftë tashi. Tashi po ju them, ju lumt kari, bravo ju qoftë, fitut ju jeni më të fortë. Do shikoni edhe sot në darkë se çka ka më bë. Do shihni edhe sot në darkë, edhe nga nesër e tujtje, nga nesër e mrapa, do shikoni edhe sot në darkë se çka ka më bë, po s'ju qin gratë, nga sot në darkë, edhe nga nesër Nga nesër. Hajde, hajde, hajde këtu, hajde. Pranoje live-in, o kardër. Qa futa unë këtu? Qa futa unë këtu? Hajde një n'darë tani t'i japu në një peshk. Ore, po qa pidhi je, mër burra, qa çuni je, t'kam sha nëherë me rop me familje? Ika spifç, Allah se po drivesh dora, o spifç. Hajde një tërë n'darë e keni një peshk. O, tërë n'darë unë të erdha ty, bëre bllok, farit e bëre bllok. Qa të vi, thoti, të vine me fut bllok e varikars. Të vinë me fut bllok, o varikars. O varikars, të vine me fut bllok. Bythqir, çun kurv, pederast. Se kështu ike dhe djete si spion, si varikars, na solle policët dhe ike si bythqir. Hajde, hajde, hajde pranoj herë live-in. Pa je kardër, unë po të them, ta fus karin gojë ti thu hajde në darzez. Po hajde ti herë. Hajde herë ti o kokpill. Hajde herë ti o bythqir. Ti ke lujt menç o rrotkari, e ka mirë ky. Ti ke lujt menç o kar. Po do t'i fus llapën byth gjyshës, asaj gjyshës që man aty kam për t'i fut llapën byth. Do e bashkoj me gjyshën e Klevisit Korçës dy plaka, do bëhem grec plakastarsi. Do bëhem grec plakstarsi, jo pornostarsi. Do qi vetëm plaka, o motërqir. Pill rop, na ke çak. Qike mamin ti mu, byth qir. Më qike mamin ti mu. Mu s'ka vdek babi e të qifsha rop në pill. Kam plakun shyqyr zotit e qi tre herë në ditë. Para buke, mas buke, para buke. Tre herë në ditë. Do ma qike ti mu pill rop. Shti s'po qin rop të tuj, s'po qin grun tate, do qike plakën time. O kar. O rrot kar, do ta fus llapën byth dhe ty o kar, se kur të shoh nëherë më eksiton. Më vjen me ta fut llapën byth dhe ty dhe Miguelit Korçës, më jo bashku të dyve. Unë të fus llapën byth ty ti merri karin gojë Miguelit. Në rregull. O kar, mos më shkalloni se do t'ju degjeneroj, o kurva, o bythqira, o varikars. Ndonjëherë kur them kështu më duket vetja si gej, po më eksiton e të qifsha karin mu në byth. Më eksiton e Gucci kur më shef kështu që bën atë shikimi kështu si pill. Më eksiton e qifta dhe afusja llapën byth. Edhe pse shlash ti e varikars, po qi qi ropt. Qi qi ropt. Më shake ti mu plakën, o klysh kurve, o pederast muti, o bythqir. Tashi ça do të bësh, se e kanë kuptu njerëzit që je gej ti varikars, ke dal ke thënë aty që kam dhe fëmijë. Po kar, je gej ti, ka maru historia. Ti je bythqir, o pill ropsh. Je bythqir, o varikars. Je bythqir, o kurvë, ke ik nga mend, o rrotkari. Ke ik nga mend, o kurvë, o bythqir. Ke ik nga mend, o varikars. Që e ke ti çun me norma, ti kardërri Shqipërisë, ti që ke bën namin, që s'ke lënë çun, s'ke lënë çun pa i marrë karin gojë, ti që ke bën namin, e kupton ça shoqërie ke ti s'ke shokë dhe je varikars, gjithë shokët i ke pre n'besë, o bythqir, dole shave stilthin, dole shave vinzin, dole shave iksin, o bythqir, ti s'ke shokë o varikars, i ke pre gjithë n'besë, je kokar. Je kokar, po do ta fus llapën byth kur takoj. Do do eksitohesh o rrotkari. Do eksitohesh po të them. Bythqir, ty një edhe Miguelit Korçës. Do t'ju qi me radhë, do marr dhe dy gjyshet se keni gjyshet super pidha ju. Do të qi gjyshën o kar, do ta eksitoj gjyshën. Do e kishe 96 vjeçe ti rrotkari. Kur të them 96 vjeçë të thot gjyshe ik se të kam qi rob, s'du me të pa në shtëpi thot ty, thirr atë shokun. Thirr atë shokun thot o kar. Byth qir moti. Pidh kurve, pidh rob se s'kam sha najherë. Vari kars. Ha, po të qifsha rob. Oh, ik se jam live. Ça bëhet? A jeni mirë? Ik se jam live, ik se takona lart. Jarë që është edi janë shok. O kar, s'ka mbyll makinë, po doja me shtyp të butoni këtu që e nizë se s'po hapi xhami, se di na që është fik makina. Ku je Gres, jam tu qi gjyshën e Gucit. Pusha moj plak byth, pusha moj kurv. Byth qi, pusha thash moj, vere napën. Veje napën se ta futa karin goj, veje napën. Vë, vë napën moj byth qire. Me eksitojnë shumë këto plakat, me rob shpie, ato që janë 96 vjeç, që kanë një çun që kujdeset. Po Guç, me rob shpie tash që po menoj është gjynaf. Zoti na ruaj, po ti më duket se i qi vet gjyshën tate, o vari kars. Se mos ke lënë gjyshën shtatzanë, or byth qir. Mos ke lënë gjyshën shtatzanë, or pall kari. Po si e të qifsha karin mu mbyth mor varikarist, më the hajde në Fier, dil tu, dil tu, or, e kupton ça varikarsi je mori qifsha motrën? A e kupton ça varikarsi je Guç qia robt? A e kupton ça krye karje? E kupton? Ti më duket se qi vetë gjyshen tate. Për kokë të rob, e ti një, prandaj mani plakat ju sundani. Me rob shpirt, plasi kari ty për gjyshën. Rrot kari jo. O e qiu e merr pensionin, po me shumë mundësi e qi gjyshën ti. 100% ta jap unë me jetë. Po se qive ti gjyshën tate, unë të fal ça dush ti. Të fal gjyshën e Klevisit. Ju jeni Ka vazhdu me plakën si sheiku. O vllai, sheiku i qinte plakat për lekë, po ky kari eksitojnë plakat më duket. Me rob shpie. Mos thuj ashtu se lat nam. Ua po të them është vari kars o vllai, se donte me mëshu. E pesi që është e pjellë ropshi, si thot? Si bën live? Bën si mirë. Oh man, as hasmi nuk e harroj burgun. Oh man, po kur më kapi mu policia dje, pse qeshe si pjellë ropsh? Hehe. Po ku e di ti erë, se je, je vari kars? Ku e di ti mor byth qir? Që më kapi mu thoj, o sa mirë, rri atje mrena tash i Greco. Pse the ti ishalla lirim të shpejt se unë s'du me pas hasmin. Ti je vari kars. Je vari, ti ke ik na mend o kar. Ke ik na mend o rrot kari. Po kur me eksiton e herë kur të shoh i qifsha rob, sa do që vjen inat, kur të shoh me eksiton, du me ta fut llapën byth. Ty një dhe Miguelit Korçës, ju kam fiksim ju dyve. Me rob shtëpie, ju Po ju kam fiksim po them. Ty një e Gucci dhe Miguelin e Korçës, pa e qi herë nuk ju lej. Po nuk du t'ju qi veç du t'ju kem aty para se me eksitoni, të kthej kështu doggy style, ta ka bythën kështu Gucci, ta ha bythën kështu edhe ta bëj e të bërtasësh aty. Oh, oh man. Oh man. Oh. No way man. Oh. A vari karse, a byth qirë pederast muti, a byth qirë, rrot kari, ngjo tash këtu, ngjo, ngjoni këtu jo publiku. Ja, erdhi prap kari, u eksitua, a thash, më shih si më çon lule, me rob shpie. A, u eksitove pederast, a byth qiri i vogël, ja. Tu ma prish me një, ta hëngsha zemrën, ta puth buzën o guq. Mua. A, a, shih si çon lule, a shih. Po po them vdes me ushqime mua, me rob shtëpie. Shyqyr që ke dalë, ore do hyj mrena do t'ju qi rob të Ore do hyj mrena do t'ju qi rob Sa nxjerr dhe këtë shoku, prita marr telefon këtë karin se harrova. Si më çon lule, o vdeksha unë për ty, o, o Gucci, hajde futu të shoh pak. Vetëm sa ta shoh pak buzën, ama futu pak. Dua të dëgjoj pak zërin dhe ik, po mos më shaj, se nuk çaj më, se më ke ça karin, se më shave vet para me rop, vari kars. Deri në Fier nuk të kisha sha unë, as ti mu. Dole pastaj më the qiva mamin, po mamin tim do qishte er byth qir, mu s'ka vdek babi, o vari kars. Ma qi babi tre herë në ditë. Para buke, mas buke. Rrotkari, do dalësh ti tash të qish plakën mu. Qi gjyshën tate ti. Rrotkari. Shi kjo kida, kjo është kurvë kjo, na ka ça kari, vetëm vjen që ato me qeshme, da me rëndësi. Ik më ti kare. O Gucci, çoje live-in sa të shofi që... Atë lana, po më lana se ky është vari kars, ky është bythqir, o kar. O rrot kari, jam çun i mirë unë o kar, nuk jam çun i keq, jam çun i mirë, kam shku 33 herë mrena për i muje, për 2 muj, 33 herë mrena nuk majnë se jam çun i mirë, se me qenë çun i keq më kishin fute, më kishin bë, ça të doj kari, ti je vari kars, ti hajde herë ti në Lushnje të kapi policia, po të kapi policia të kam unë borxh, hajde herë, ti je vari kars. Po vlla, di për çfarë vjen inati me rob shtëpie, çu Gucci, Gucci është shumë person pozitiv, është shumë person ka qenë ka qenë shumë çun i mirë në fillim. Ore me rob shtëpie unë e pranoj o vllai, e pranoj atë që është për të thënë është, për shembull, fillim fare kur ka pas hy Gucci live me rob shtëpie na ka nimu të gjithëve, për kokë të rob, edhe mu për shembull ma ka pas marrë gojë që fillim fare, sa më ka fut, sa ka hy Gucci ma merrte në gojë. Me rob isha keq unë, ta marr vllai jo thoshte. Me rob, ja, Me bë me pas në i hall, direkt ta merr n'gojë. Ç'a thuar burr? Rrot ka, ore çun tamam. Po Guç, po si përfundove kështu si rrot kari mor burr, ke qenë gjithë ai çun. Ke qenë gjithë ai rrot kari. Ke qenë gjithë ai pall kari e Guç, gjithë ai kar u bëre vari kar s'fare. Si përfundove kështu mor bythqir? Sa lek do o kar? Sa lek do? E mo na çaj kari, mo na çaj më. Mirë, me rob shpie ta fus tu herë, do i them, ma do të vi herë, do të më takoj, më takosh tek për tek. Ma çoj çik live-in. Ma çoj çik live-in ti, Gucci. Pse e kopjon fare, mor pill ropsh. O pill ropsh. Ta qiva kurorën mundele, pill ropsh. Kush ma çon këtë kurorë, mor vari kars? O Gucci, ma ço live-in se për kokë të robëve do të fus llapën byth. Me rob shtëpie, do të kthej doggy style, do të kthej doggy style, do ta hap bythën me këto dy gishta dhe më dhe Oh man. Oh no man. Do të thu, me, do të eksitoj o kar. Do të eksitoj keq fare që të shihesh të marr t'i bish me dorë, vari kars. Ty një dhe Miguelin e Korçës dy. Më eksitoni shumë ju si prerje, nuk e di pse. E kam seriozisht. Po tashi kam fillu të pëlqej edhe plakët, do t'ju shi gjyshet ju të dyve, po më shat më. Se s'ju kam sha në herë mër, ty jo herë, o, o, o çun bythqir, s'kam sha në herë mër vari kars. Kishe dal dje kishe thënë, ti shi rob shi plakën. Or bythqir jo, or kokër kurve jo, o vari kars. Unë s'kam sha në herë mër bythqir. Nuk kam sha në herë. Na bëj edhe si çun me norma ti ne fuse kalamajt me sha kozakun, o të shift kozaku ngoj. Po E ka fajin ai ere me rob shpie se kozaku e degjeneron këtë, për kokë trove e degjeneron. O, motër qirë, hajde pak te Nazmi ujku, mos të vi, unë të vi e ta fus dhe kari ngoj dhe të shi dhe ropt. Në rregull, të shi dhe ropt ngoj. Fis qirë. A shikon ça bën ky kari? I ditë del thot ju pres gjithëve në shesh të madh. I ditë del thot ju pres në Darzez. I ditë del ju thot ju pres në Dërmena. Sa kupton ti? A a a e kuptoni dot? Një sekond se jam live, mos fol, prit pak më zëri. Mirë e ka ky, me rob shpie, e ka mirë ky. O publiku, mirë e ka ky e ti shoku në burg thot del aty shan akoma njerëzit, vari kari thot leje kush doj të vi thot të vi të ty shihet robi edhe ka mirë, ngjoni tash këtu o publiku, bëni deklaratë, bëni ça t'ju doj kari. O Gucci, Gucci, ngjo këtu ore, më shifi herë këtu rrot kari. Mshi... O kar, mos fërko sytë mu, mos bëj sikur je në gjumë, o kar, po më shif mu këtu, rrot kari. Mos më shiko si shi si më shef. A bythqir më eksitove mor kurv. Jo me dashuri, o kar, më shif serioz. Më shif këtu tash. Ngjo këtu. Gucci një. E ça jeni ju tjerë dy? Po kam dal shaj me njeri këtu. Po kam dal shaj me njeri këtu, ju lumt kari. Ore më shani gjithë. Nuk shaj me njeri, ja kam qi rop mu në Nuk i shkoj me njeriu, ja kam qi rop mu në Ore më shani, bëni ça doni, fitoni ju, dil atje, dil këtu, dil këtu se të erdha dhe po shpis me martë, po dola me ju kam borxh. Po më pat kështu nëpër rrugë, muhabet tjetër. Edhe po dola këtu t'ju shaj, ju qi motrat, hajde këtu, hajde atje më pështyni. Nga sot e tujt e vllai, ja vej Nga sot e tujt e vllai ja vej kapakun, as nuk shaj më, edhe ju që ju kam shaj ju kërkoj falje, kam qenë i eksit, jo i eksituar, kam qenë pijan, kam qenë i dehur, kam qenë i dehur, ju kam sha, kam bë gabim, nuk ju shaj më kurrë vllai, mirë që më thirri edhe shteti, mirë, o vlla, nuk nga sot e në vazhdim nuk ju shaj më fare fare, fare, më shani, fiton ju jeni më të fortë, o Gucci, më fal. Ta puth buzën, më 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 më. Kë kam s'kam sha ndonjë tjetër. Edhe ju të tjerë gjithëve që ju kam sha, ju kërkoj falje gjithë kë kam sha me dashje, pa dashje, gabimi im. Ha. Një sekondë jam. Ngjo tash. O bisha. A ka mundësi mos i bish me telefonin më të qifsha rop në pidh? Pidh motre të qifsha rop. Pis qirë. O Greca respekte, respekt, respektofsha mamin se na çave karit. Shife sa herë i ka rënë pidh motra, shife. Të respektofsha fisi ngoj. Na ke ça karit, qifsha rop. Po i ka rënë motër qikur, theu mos i bjer më, mos i bjer më se më çave karin. Rrike në Itali ti rrot kari, kar. Ngjo tash je publiku. Nga sot e në vazhdim. Kë kam sha ju kërkoj falje të gjithëve, nuk shaj me njeri. Edhe ty Gucci, ty të kërkoj falje personale. Mm, ta puth buzën, të du fort, më fal që të kam sha, të kërkoj ndjesë 100 herë. O fire. O kari. Hajde këtu ti rrot kari. Edhe ju kërkoj falje të gjithëve, nuk shaj me njeri. Bë vakina i pidh motre me ngacmu foli, mu nuk shaj me njeri, fitoni ju jeni më të fortët, kush t'i doj karit shahet, më shani gjithë ditën, gjithë natën, po ju ktheva më, po thoni je çuni më i keq. Po më pat me ty e të shajnë TikTok, më thoni jeni çuni më i keq. Majni mend dysha. Po shava më më shani jo nuk shaj më fare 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 fare. Gucci, mua, ta puq buzën, Gucci im i vogël. O Gucci, Gucci, Gucci ta puq. Love you. Na fal se të erdha aty, du fort, je shumë çun i mirë, të respektoj, love you. O fire, hajde kar, futu live. Ma ço live-in o rrot kari. Ka rënë pidh budallai, e di, aty ka kapi angleze, i ka qirë, dhe nxjerrë fundin pidhit. O, hajde, re. Nuk, po nuk shaj më për kokë të robëve, e ç'bë frika, o ju qifsha ro... Më falni, më falni, për, më falni, nuk shaj më. Nuk është për frikë, po nuk du me shajt me asnjë vllai. Nuk i shkoj me asnjë robi, asnjë gjë, ju jap fjalën hera fundit, stop. Nuk ju shaj më kurrë. Po fare, a je këtu ër? Kush është kjo tre dyshat? Kjo që e ka pederaste kështu trans. Ça ndodhi dje? Na sollën policinë? Ose indi, po ti. Pyete herë mirë kush është fisi Gucit. Nuk është fisi Gucit e se ngatroni me fis tjetër ju atë fisin që menoni ju. Është fis tjetër e i shkreti. Nuk është fisi Gucit ai. Ishte Gucci atë fis që menoni ju. Kisha kërku azil politik në Gjermani unë. Ore, mos na mos o Guç, mos se tash po e menoj, mos po bën kështu ti e bisha që të kërkosh në azil politik në i gjë. Ha? E kam seriozisht, mos je tu kërku në Shi qa strategu është ere me rob shpie. Shyqyr që ke dalë o Greca, faleminderit. O vllai, unë dola, po na ka ngel kështu se kena një shok mrena, meri lesht. O 5 7 nuk shaj më o vlla, ju kam dhënë llafin gjithëve, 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 gjithëve ju jap fjalën që nuk shaj më njeri. Po shava më në TikTok, më thoni ça doni. Do filloj të bëj ça kam pas bë, do rri ty, të argëtohem, merremi çik me budallejt, me kurvat, me kështu të rri unë tash të shaj me Gucci, më shaj Gucci mu, shaj unë Gucci, më shaj Kozaku mu, shaj unë Kozaku, më shaj Aleksi, shaj Aleor, i kam vëllezër gjithë, ju du. Si Laçian figura, poshtë spiun, ata janë kësha zemrë. O Laçian, edhe ty vllai të kërkoj falje, se jam të kërku falje të gjithëve se kena pas herë keqkuptim. Gjithë o çuna, pa përjashtim, nga i pari te i fundit, kush ka pas në keqkuptim me mu, kë kam sha me ndonjërin, po deshe ma falni, po deshe mos ma falni, po deshe mani inat, po deshe jo. Ju kërkoj 100 herë falje të gjithëve, po deshe të më fusni live t'jua them fal vet, nuk shaj më njeri. Kush t'i doj karit, më shaj, më shaj, fitoni, ju jeni më të fortë, nuk merrem dot më me ju bisha. Folni, bëni ça doni. Dvetmit, dvetmit që nuk ja fal, po nuk i shaj më, dvetmit që nuk ja fal, po nuk i shaj më, janë veç ato dy të Kosovës. Nuk ja fa, nuk ja fal, po nuk i shaj. Për t'ja fal, s'ja fal. Po për t'i shajt nuk i shaj më. Tashi, ngjoni një sekondë çuna. Edhe një sekond. Mirë që ma kujtoi këtu me mesazhe. A tashi a quhet a quhet ofendim ose sharje? Edhe ju ore, Klevisi Korçës me Miguelin e Korçës. Fitoni, ju jeni më të fortë, nuk i shaj më. Tashi, jo ky është propozim. O Klevis, nuk du me ça, po. Më eksiton, o ti Miguel, më eksiton e vlla, ça të them, për me rob shtëpie më eksiton shumë. Kam fiksim të fusja e llapën byth. Nuk po të shaj, thjesht po ta shpreh si kërkesë, ti mund të thush po ose jo. Ndoshta do dhe ti mu, po unë kam fiksim me ta fut, më del shpirti pa të bëj herë i stil kështu ta hap atë bythën e vogël me dy duar kështu, me dy gisha. Më eksiton shumë ti Miguel kur të shoh aty që rri te kamera kështu, i që qesh pak. A sa më eksiton. Me rob shtëpie, po nuk për t'ju sha nuk ju shaj. Më shani, bëni ça doni. Kë kam sha, ju kërkoj 100 milion herë falje, po shava më, kam sha robt e mi. Ja ku po ja them këtu. Po shava më, kam sha robt e mi. Ju kërkoj falje, kam sha me arsye, pa arsye, kam qenë unë gabim, keni qenë ju, për mu jeni të marum, gjithë jeni të falëm, gjithë, ju kërkoj falje gjithëve, as ju kam, as më keni. Doni me më sha, më shani, doni me më rraf, më rrifni, doni me fitu, fitoni. Do hy në TikTok, vllai veç do, do rri siç kam qenë, do bëj gallata, do jam tu bë muzikë, do merrem me me çunat që kam pas lujt, me goca, do bëj ndonjë show, ndonjë gjë, do rri t'jap mesazhe pozitive me ça ka mundësi. Për të fitu fitoni ju, bëni ça doni, vrisni, mrrifni, bëni ça doni. Më fajrë, hajde këtu ose rrot kari, fute. Hajde këtu. Jo, mër burr, se kam 20.000 veta. Por nuk e mbyll dot se ka... Nuk e mbyll dot se kam 20.000 veta, mër burr. Nuk kam 20.000 veta. Pa, prit pak, burr, se këtu jena. Po e ke numrin tim, më shkruaj në WhatsApp. E kam hip në avion se ka shpërnda numrin ato dy robqirët e Korçës. Hajde, më ço. Po, po. Hajde. O, më fal, o Klevis, kërkoj falje, I'm sorry, o zot, më fal, të lutem, fal se më shpëtoi goja. Allahu, që, më fal, më fal, më fal, please, më fal. O Klevis, më fal, o Miguel, ta haj buzën e vogël. Ju po më fal, të kërkova falje, me rob shtëpie të kërkova falje. Të shava pa, po nuk shava live, thash te këta. Se më keni shpërnda numrin, nuk s'kam shpërnda ndonjëherë numra, po vari lesht. I'm sorry. O Klevisi, ta haj buzën e bukur. Gucci. Me rob shtëpie Gucci edhe edhe Migueli më eksitojnë shumë, nuk e di pse. Po si jeni burra, jeni pederasta. Ja, shesim shaki, o kaço. O ta haj buzën e bukur si paske dal me mjekër me cigare. Ku je ti shpirti i vllait? Hajde të shofer vllai jo këtu me telefon tjetër. O kaço, o korçësh. Do jesh një kushëri i Klevisit ti që këtë ke të lloj prerje të bukur? Po mos më bëj bllok, prit sa ta gjej çik emrin. O ta haj buzën e bukur si dilke aty me mjekër. Kaço. Korçër. O vdeksha unë se i mirë qeke O zemra vllai Oh Njeriu sa më zemër mirë të jetë, sa më shumë shpirtin e pastër ta ketë, sa më shumë sillet mirë me njerëzit. Po pse Pse më thu jemi pederasta mor burr Pse më thu jemi pederasta Si sa i lezeçëm je Shi sa i lezetshëm je. A dëshiron o Kaço të vish për qef se mos menon që po të shaj. Thjesht po ta e Keni qef me pa dikon ma mirë Jeni t'forca, lidhja ma e dobt na zinxhire Harroni kejt tjertë, e mbështetuni veç n'veti Njeri i pamvarur nuk ka kurrfar kacaveti Dallimi jen O Kaço. A do vish Nëse ke dëshirë, nuk po i shaj, është kërkesë çuna. A do vish unë ti, Klevisi dhe Migueli, hajde ti Kaço të bëjmë një orgji kaçe. Unë ta jap ty n'gojë, ti merrja Miguelit n'gojë, Migueli fut llapën byth Klevisit. Kështu. A do, je dakord? Na. Nxorri tabelën, she sa i O, Kaço, e kupton që edhe tabela del këtu, o, Kaço. Edhe tabela del kur nxjerr ty, e kupton ça bukurie e ke kalu, e ke kalu të gjitha normat e bukurisë. Ha, gë, pjesa, mos. Ndoli tabela, ej. Po e mbyll pak live-in, po e mbyll pak live-in. Hajdeni dhe sot n'darkë se ju dhash fjalën. Sot n'darkë shikoni dhe sot n'darkë se Ça ka me ndodh, jo fishekzjarre, mama, baba, s'di gjë unë. Hajdeni dhe pak n'darkë edhe maron historia ime e live-it me trafe në vret e fiton ti e fitoj unë ço lokacionin dil atje dil këtu. Ika po e mbyll pak live-in. Këtu do jem live te kjo adresa. Tashi do futemi çik live në Instagram. Se më nxorri tabelën dhe hyj live në Instagram. Po deshët hajdeni te Instagrami, Greca viz poshtë 11. Se ju që më thoni si e live si e live, hyj live unë vllai, po s'më keni follow se unë kur hyj live më shohin veç shokët e mi se e ka, nuk më shohin dot gjithë. Do shumë më pas kështu follow nga që jam me close friends. Ika ju du të gjithë. Hajdeni te Instagrami Greca viz poshtë 11.